miq, brama të gjithë miq peshkatar. Sot siç po e shikoni jemi nga studia jonë e re, nga dyqani i ri i Akvagajës. Rasti i parë sepse do jemi në një seri videosh bashkë përsëri, si dhe në video live, si ashtu edhe për tutorialin në YouTube. Rastin e parë do doja të shpjegoja pak mbase dini shumë, por kemi edhe shumë kërkesa nga amatorët, nga fillestarët. Do të shpjegoja disa nga mënyrat se si mund të kojmë krimin Koran. Pra sonë e mbjellu, për të reguar si mund të kojmë në mënyrën sa më korekte krimin Koran. Si që thashtë janë disa mënyra, kjo është krimi Koran, i freskët, i bukur. Sot kemi fatin të kemi dy lloj krimi është Koran. Shumë e bukur krimi kësa rama. Kemi edhe Koranin e kuq. Sa për kemi në zemë e fotografirë. Kjo është Korani e kuq. Një nga mezet më rezultative, si dhe mos në muajt kush të ator për peshkimin nga rëra. Te për i gjallë, për anishtë e krimi Korani i kuq është një nga më të bukur. Atëherë, pa më mërko, do të të fillojmë me videon tonë. Duke kam përgatit disa grepa, që mos të marrë juve kohën duke lidhë grepat. Kuptohet gjithmonë me më të preferuar dhe një cila është Smarty. Në këtë rast, lidhjet i kam bërë me një Fiat Smart 016, një nga Fiat më të besuara të mia, dhe me grepin katana 12-15, që nuk mund ngon kur këtë çanta dhe mirë shkrepi për marrë si në teknikën e polonjezës, si në surfkasën, si në përgarë në zotë teknikë. Pra, seria 12-15 është më i besuar im. Atëherë, sot kemi lidhë këtu, praktikisht kam një grep teç, dhe të regojmë mënyrën e parë se si mund të kojmë Koranin. Marrë një krim këtu, kemi marrë dhe letra, duke qenë se është shumë i freskët, në basë edhe mund të vojmë me agon e gjithë përën, e shpojmë letë afër kokës, duke i lënë një distancë nga koka, arsyeja është që Korani të ketë mundësi të lëvizi. Korani të dashur miq nuk ka asë shije dhe asë aromë, dhe kryesisht peshku të rrihet nga lëvizja që bën Korani. Pra nda dhe në shtetin tonë fëshin në Greqi i thojnë akrobat, sepse lëviz shumë. Pra që është e është, ta shpojmë me agon e tëllit me kujdes, pa arritur ta prishim Koranin, por në mënyrë të atyllë që ta ruaj lëvizin. Këto u shpërnda sot. Shikoni sa të gjallë që janë. Këto u shpërnda nga ta ullina. Shumë i bukur Korani kësa rrallë. Marim tëllim, veprime i dytë që të bëjmë, është të fusim grepin të maja shtizës. E futëm, kapim pak të fije me dorë. Me ndimën e gishtave, pa unë zituar, është në operacion që ne kur jemi në peshkime dhe më shpejt, por nuk e këshëlloj të bëni shpejt. Jakubë, një meze perfekte. Korani e ruan formën e vetë, grepi është pëllfryse i padukshëm, dhe gjithmonë lëvizje. Kjo është një nga mënyrat. Një mënyrë tjetër e cilën të cilën e preferojmë, dollën gjitha këta, një mënyrë tjetër të cilën unë e preferoj shumë, sidomos në gjuhetin e levrekut, dhe është pikojt e shimë, basë është pak më e komplikuar, por një nga mënyrat e mija më rezultative. Marë një shtisë gjatë në basë e kemi pak më thjeshtë. Edhe një Koran, e kjo modeli tjetër. Kjo akoma nuk e ka të shmpirin e frigoriferit. Këtu në këtë rast përdojnë një agon me kok plastike, dhe shumë e thjeshtë për takuar Koranin me këtë le agon. Fusim Koranin të gjithë. Wow, që i nga luft me Koranën sot. Do më duhet i vendos një kapak se kjo sot do më të shmeni mu. Mos në iki. Këtë mënyrë që përbëjt është i zakonisht e përdojnë për levrekun. Si që pat futa një Koranë të
Pastaj marr dhe një Koran tjetër. Unë në rrethin tim peshkatarve njihem që jam një çik shpërdorues tek mezet, kështu që nuk para kursej shumë. I bëm bashkë tre Koran, marrim fijen elastikut. Disa kalime me fije elastiku, pa e shtrënguar shumë që ta presim Koranin, por vetëm një mbledhje të lehtë. Disa kalime, shpresoj që në kamerën time të duket sa më qartë, pa e shtrënguar shumë, pastaj e mbyllim me fijen elastikut. Okej? Okay? Në këtë rast në gjuhëtinë e lëmbrekut zgjidhim një grep çik më të madh. Këtë lloj kuarje të Koranit e përdor shumë muajin tetor në dorë, sa po fillojnë dhe krijojnë ato dallgët e para të detit të parë të madh që i themi neve. Është miqë djalë për lëvrën, shikoni. Një mezë fantastike. Asnjë lloj peshku nuk do t'i rezistonte të kësaj. Iku dhe kjo mënyrë, tani do t'ju tregoj një mënyrë tjetër. Do t'ju tregoj mënyrën që përdorim neve në peace ledgering. Marrim prap një Koran tjetër këtu. Në për plajë, zakonisht kur kemi peshtë për masave të vogla, ose kur jemi në për gara, zakonisht për spalca, për okjata, familje e salpave, që mund t'i gënjim edhe me pak meze. E fusim Koranin. Tel të gjithin, pra kështu, e futëm tel, dhe para se ta futëm, këtu kemi një grep të përmasës 12, pra polozim në pish legjerit, për pish legjerit. Para se ta futëm në grep, e këpusim në mes, nëse Korani është i vogër, dhe edhe në 3 apo 4 copa nëse Korani është i madhë. E këpusim në mes, më falë mua për moshën, po, kam pak vështirë të shi që t'i fusë to grepat, kërvrimat dhe vogle tagove. Ja. Një kafshat shumë i lezeshme, këte e përdojnë në bish legjim të lojt kuaj, në kuremi në përgara, është një kuaj ideal për pesht veqim. Gjithmonë gjusë më tjetër, edhe pse kemi këpudur është aktive, është i gjallë. Okej. Okay. Tani, duhet të rekoj një nga mënyrat e tjera që unë zakonisht e përdojnë në polonjeze. Pra kur gjuhem në bolonjeze me Koran, zakonisht për levrekun, por edhe për kocën. Po kryesisht rezultatet mirë në ka dhënë levreku. Kemi një grep këtu, në bolonjeze me Koran, është shumë rezultative. E përdojmë në dy mënyra. E para, marim grepin, pak poshtë kokës Koranit, vetëm sa e ngullim pak grepin, dhe lejmë kështu. Korani vazhdojnë të bëjë lëvizim, lëvizim e ti karakteristike si akrobat, që tërheq levrekun. Mos u shqetësoni nëse maje grepi del jashtë. Levreku zakonisht shikon vetëm lëvizim e Koranit. Një nga mënyrë kur quajm levrekun me bolonjeze. Në këtë rast unë preferoj për të grepin tesh, nga njëherë kur Korani është i madhë dhe grepin gjashtë. Gjithmonë të seris 12-15. Pra Korani nëse pickojmë letë në kokë, nuk ka asnjë problemi, e ruan 100% lëvizjen e vet. Kemi edhe rastin tjetër pastaj. Mos u shqetësoni për topakut. Topakut nesër shkojnë dhurat ose dalin gjuhëti. Kemi edhe rastin tjetër, po prapë në bolonjez, kur në vend që ta pickojmë tek koka, e pickojmë në mes të Koranit. Kjo përdohet në përporte, po përdohet shumë edhe në përlaguna. Shikoni se si Korani vazhdojnë të ruaj lëvizjen e ti karakteristike. Sidomos kur bie në kontakt me ujtin, kjo është një kafshat shumë e mirë për levrekun. Këto janë disa nga mënyrat e kuarjes Koranit. Kuptohet që mënyrat nuk mbarojnë kurrë, se cili ka stilin e ti. Unë e theksoj gjithmonë tek videot e mia që nuk është të thënë bëni 100% ato që bëj unë, por mund të kapim disa nga detajet. Kuptohet gjithmonë shpresojmë të kemi komente, i mirëpresim komentet, i mirëpresim edhe kritikat,
Do të shihim së shpejt në për videot e mia të arshme, tutoriale. Nga studio jonë e re, të Uta Fishing Shop. Like dhe subscribe nëse ju pëlqeu video. Mirupafshim.